Dëgjojmë pak fjalimin e parë. Ky është fjalimi I parë tashmë si presidenti I 47 I Shtetet Bashkuara. Sigurisht nis me përshëndetjen e gjithë aktorëve në këtë ceremonial. Vice President Harris and my fellow citizens. The golden age of America begins right now. The golden age, epoka e artë, do të filloj që në këtë moment, thot Donald Trump. Të shohim, sepse Amerika duhet bërë prapë madhështore sipas tij. Po, do të shohim. Dhe të fitojmë respektin në të gjithë botën. Nuk do të lejojmë që të merret asnjë avantazh gjatë qeverisjes Trump. Unë si president do të vendos gjithmonë Amerikën të parë. Janë fraza që I kanë leitmotivi ti. Siguria jonë do të rikthehet. The vicious, violent, and unfair weaponization of the Justice Department and our government will end. Kjo në fakt ishte një deklaratë që nuk e prisnin, pra edhe armatimi, nëse mund ta themi kështu. Our top priority will be to create a nation that is proud, prosperous, and free. Do të krijojmë një shtet I cili do të ketë prosperitet edhe do të jetë I lirë. America will soon be greater. Amerika shumë shpejt do të jetë më e mirë, më e fortë dhe më e jashtëzakonshme se ndonjëherë tjetër. Presidency confident and optimistic that we are at the start of a thrilling new era of national success. A tide of change is sweeping the country, sunlight is pouring over the entire world, and America has the chance to seize this opportunity like never before. But first, we must be honest about the challenges we face. While they are plentiful, they will be annihilated by this great momentum that the world is now witnessing in the United States of America. As we gather today, our government confronts a crisis of trust. For many years, Ndërkohë që mblidhemi tashmë, Amerika përballet me një opinion jo të fortë besimi nga qytetarët, kështu që do të përpiqemi ta rikthejmë atë, thot Donald Trump. Ne tashmë kemi një qeveri e cila nuk mund të menaxhojë asnjë situatë kritike brenda shtëpisë, jo më të menaxhoj situata kritike jashtë saj. Është momenti për t'i dhënë një barierë të gjitha mendjeve djallëzore, nëse mund ta themi kështu, të burgosurve, të smurve, të cilët kanë krijuar një mungesë qetësie në shtet. Të rikthejmë ndihmën bazike në situata emergjente. Njerëzit në North Carolina, pra në Karolinën e Veriut, të cilët janë keq trajtuar, dhe njerëzit të cilët janë ndaluar në protestën në Kapitol, e cila është mbajtur pra në të njëjtën vend ku sot po mbahet edhe ceremonia. Po flet gjithashtu për situatën e LA, aty ku flakët kanë përfshirë edhe shtëpitë e disa prej njerëzve më të pasur, ku sot thot mund të jenë edhe këtu. Kemi një shëndet publik I cili nuk po jep shërbimin e duhur në kohë, dhe ndërkohë kemi një ndër më të shtrenjtët në të gjithë botën, por kemi gjithashtu një sistem arsimor I cili është për të turpëruar. E gjithë kjo do të ndryshoj duke filluar nga sot, dhe do të ndryshoj shumë shpejt, thot Donald Trump.
Our recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place and to give the people back their faith, their wealth, Ka patur shumë zhgënjime, and indeed shumë zhgënjime nga qytetarët dhe tashmë është momenti që ta this rikthejmë moment on përsëri America's decline dinjitetin is atyre. over. Dhe nga ky moment, refuzimi i Amerikës, nëse do ta përkthejmë kështu, ka marrë fund. Pra nuk do të refuzohet më asnjëherë. Glorious destiny will no longer be denied, and we will immediately restore the integrity, competency, and loyalty of America's Është momenti që government. të rikthejmë Over the past dinjitetin 8 years, I have been edhe tested and challenged more than any besimin president in our 250-year history, and I've learned a lot tek along the administrata way. amerikane. The journey to reclaim our republic has not been an easy one, that I can tell you. Those who wish to stop our cause have tried to take my freedom and Ata të indeed cilët to take my life. Just a few months ago, janë in a pjesë e beautiful sistemit, Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through kanë my dashur ear. Pra ka patur edhe kundërshtarë dhe njerëz të cilët kanë dashur t'i marrë jetën, e ka fjalën për momentin gjatë zgjedhjeve elektorale për tentativën e tij për vrasjen e Donald Trump, i cili fitoi, shpëtoi në fakt për një fije peri, për një atentat janë çuar në këmbë të gjithë të ftuarit, por jam kurioza, u çuan në këmbë Joe Biden dhe Kamala Harris, qëndruan të ulur deri në fund. Jo, nuk u çuan në këmbë për ta duar trokitur. Në fakt, në moment fjalimit të tij, ndoshta edhe sepse me të drejtë kritikoi çdo gjë të drejtuar prej tyre deri tash. Diskutim. We will be working to meet every crisis with dignity and power. Do të punojmë për të menaxhuar çdo krizë me dinjitet. Do të rikthejmë shpresën, prosperitetin, duke vendosur të gjithë përpara pa çka besimit, ngjyrës edhe ideve. It is my hope that our recent presidential election will be remembered as the greatest and most consequential election in the history of our se këto zgjedhje dhe kjo përzgjedhje do të jetë ajo që do të mbahet më së shumti ndër gjitha presidencat në këto vitet e fundit. African Americans, Hispanic Americans, Asian Americans, urban, suburban, rural. And very importantly, we had a powerful win in all 7 swing states. And the popular vote, we won Një vullnet të jashtëzakonshëm në të gjithë shtetet delikate ose përzgjedhëse për ta përkthyer swing states, ato shtete që në fakt pozicionohen, ndryshojnë edhe drejtimin e presidencave, ose ato të cilat kanë votën më të rëndësishme. Ato që lëvizin edhe ujrat, ose turbullojnë ndoshta edhe pastrojnë ose turbullojnë, varet. In the years to come. Today is Martin Luther King Day, and his honor, this will be a Sot është dita e Martin Luther King dhe në fakt është e drejtë. Sot e kanë pushim gjithë qytetarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ose një pjesë e madhe ata të cilët dhe do të bëjmë thot edhe ëndrrën e tij realitet. Martin Luther King, i cili fjalimin I have a dream. I have a dream, po kam një ëndër të Luther Kingut. Është një ndër fjalimet më të famshme. Luther King luftoi pikërisht për të drejtat e gjithë qytetarëve, po kryesisht të afrikano-amerikanëve. National unity is now returning to America, and confidence and pride is soaring like never before. In everything we do, my administration will be inspired by a strong pursuit of excellence and unrelenting Në çdo gjë që do të success. bëj, do të drejtohet nga ekselenca dhe suksesi. Nuk do të harrojmë vendin ton, nuk do të harrojmë kushtetutën dhe nuk do të harrojmë Zotin ton, thot Donald Trump.
Today I will sign a series of historic executive orders. With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense. It's all about common sense. First, I will declare a national emergency at our southern border. Sot do të deklaroj emergjencën e parë që do të jetë kufiri me Meksikën. Përmendi pra atë çfarë pritej edhe në 100 ditët e parë të qeverisjes, që do të ishte lëvizja e tij e parë dhe më e fuqishme, për cilën edhe në fakt e ka patur si drejtimin e fushatës së tij. Edhe në qeverisjen e parë, jo vetëm në këtë të fundit. Begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came. We will reinstate my remain in Mexico policy. Politika që ndronë në Meksikë. Politika që ndronë në Meksikë, është fokusuar tek politika e tij në Meksikë në këto momente. Pra migracioni është në fokusin e tij, migracioni e paligjshëm. To repel the disastrous invasion of our country. Dhe do të dërgoj fuqi në kufi për të ndaluar zaptimin e shtetit ton. Terrorist organizations. And by invoking the Alien Enemies Act of 1798, I will direct our government to use the full and immense power of federal and state law enforcement to eliminate the presence of all foreign gangs and criminal networks, bringing devastating crime to U.S. soil, including our cities and inner cities. As Commander-in-Chief, I have no higher responsibility than to defend our country from threats and invasions, and that is exactly what I am going to do. We will do it at a level that nobody's ever seen before. Next, I will direct all members of my cabinet to marshal the vast powers at their disposal to defeat what was record inflation and rapidly bring down costs and prices. Nga nesër thot do t'i jap urdhër kabinetit tim për të filluar lëvizjen e tij ekonomike si periudha thot me inflacionin më të lartë ekonomik që ka pasur ndonjëherë Shtetet Bashkuara të Amerikës, me çmimet e energjisë elektrike. National energy emergency, we will Do të quaj, do të vendos edhe emergjencën e energjisë elektrike, ashtu siç ka zgjedhur që ta emëroj presidenti Trump situatën me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, por stoiku duhet thënë që nuk duart troket në asnjë moment është Bernie Sanders. Dikur ish kandidat për president. Sigurisht Bernie nuk mund të jetë dakord me politikat e Trumpit. E vërtetë është komplet në anën tjetër. Është e vërtetë. Megjithatë është aty në rresht parë. Të qoftë. Presidenti Amerikan, pavarësisht që apo jo dakord me të, do duhet ta nderosh. Patjetër. Ka ardhur momenti që ta çojmë në maj shtetin dhe të eksportojmë energjinë elektrike ashtu siç e takon. Dhe ka ardhur momenti që të shojmë në parajsën ekonomike saving our auto industry and keeping my sacred pledge to our great American auto workers. Interesante, bla. Trumpi në fakt po përsërit në këtë fjalim premtimet më të zëshme
më prioritare të fushatës të tij. Edhe të fushatës, po që i ka patur edhe në zgjedhjen e tij si president i parë, ai nuk pati dot mundësi për shkak të Covidit, ë? Dhe ai është duke treguar, duke i përsëritur që i ka patur seriozisht, jo vetëm premtime fushatë. E qartë, sepse që në momentin e parë që vetohet, thotë që do nënshkruaj pra urdhra ekzekutiv lidhur me këto çështje. Me këto çështje. Kjo është e rëndësishme. I will immediately begin the overhaul of our trade system to protect American workers and families. Do të ndërtoj gjithë sistemin. To enrich other countries, we will tariff and tax foreign countries to enrich our Ndërkohë citizens. që taksojmë qytetarët tanë, ka ardhur momenti të taksojmë shtetet e tjera për të pasuruar qytetarët tanë dhe jo për të pasuruar shtetet e tjera dhe bizneset e tjera. Jemi duke ndërtuar to collect all tariffs, duties, and revenues. It will be massive amounts of money pouring into our treasury, coming from foreign sources. The American dream will soon be back and thriving like never before. Ëndra amerikane do të rikthehet përsëri dhe do të shkëlqejë këtë vend. My administration will establish the brand new Qeveria ime Department of Government Efficiency. do të ndërtoj eficiencën qeveritare, pra duke patur një marrësh të lartë eficience edhe produktiviteti. After years of illegal and unconstitutional federal efforts to restrict free expression, I will also sign an executive order to immediately stop all government censorship and bring back free speech to America. Do të jap fjalën e lirë përsëri Amerikës edhe qytetarëve duke firmosur lirinë e fjalës në fakt për qeverinë. Kam përshtypjen për shkak të situatave të ndryshme nuk është lejuar që të flasë qeveria edhe në Political opponents. Something I know something about. We will not allow that to happen. It will not happen again. Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice under the constitutional rule of law. Në qeverisjen time nuk do të ketë diferencim And we are going to bring drejtësie law and order back to our cities. dhe ne do të rikthejmë përsëri rregullin dhe ligjin në shtetet edhe qytetet tona. This week, I will also end the government policy Këtë javë, trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life. Po flet për Cila është fika që gjinor. Identifikimin gjinor. Pra që të inxhinieruar. E kuptoj. That is colorblind and merit-based. Pra do të rikthejmë edhe një herë sistemin thot colorblind, pra përtej racave, përtej racës edhe të barabartë, barazi, nëse do e quajmë, dhe të bazuar tek merita. Dhe barazin mes meshkujve dhe femrave. Po, sepse vetëm 2 gjini do duhet ketë, jo më shumë. Po. Prandaj e preku dhe elementin e inxhinierisë gjinore, ashtu siç e quajti dhe Trump. This week I will reinstate any service members who were unjustly expelled from our military for objecting to the COVID vaccine mandate with full back Do të pay. rikthej, thot, në pozicionet ushtarake të gjithë ata të cilët kanë refuzuar të vaksinohen me vaksinën e COVID-19-s, sepse ka qenë detyruar në fakt për pozicionet ushtarake për të firmosur dhe do të firmos një urdhër Political theories and social experiments while on duty. It's going to end immediately. dhe do të firmos në mënyrë direkte. Our armed forces will be free to focus on their sole mission, defeating America's Ushtria jon enemies. do të fokusohet tek udhëheqja shpirtërore për të mposhtur armiqtë tanë. Edhe misioni vetëm ky mision është pra, të mposhtim armiqtë dhe të mos merremi me të tjera çështje, programe, eksperimente sociale etj. Në cilat ishte përfshirë sipas Trumpit edhe ushtria amerikane.
Like in 2017, we will again build Ja, da the diskutojmë, strongest po military the vazhdojmë world komentojmë dhe has ndjekim ever pak edhe seen. diskutojmë edhe bashkë. We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into. Ky është mesazhi i paqes tani. Po, mesazhi i paqes. Synon të sjell presidenca e Trumpit. Në fakt, një moment që u komentua shumë se kur e pyetën dhe Joe Biden për armëpushimin mes Izraelit edhe Hamasit, se kush e kishte këtë vendim, e kishte Trumpi apo e kishte Joe Biden, ai u kthye gazetarit dhe i tha, po bën shaka. Unë dua që të më quajnë paqe krijues, paqe mbajtës ose peacemaker. The hostages in the Middle East are coming back home to their families. Pengjet po rikthehen përsëri tek familjet e tyre. Dhe është i vetmi moment që në fakt Joe Biden dhe Kamala Harris janë ngritur në këmbë për të duar trokitur gjatë fjalimit të presidentit të 47 Donald Trump. Pra është quar e gjithë salla në këmbë, tashmë edhe kundërshtarit e tij politik të cilët nuk e duar trokiten apo nuk u quan në këmbë, edhe Bernie Sanders ishte në këtë moment. Inspiring the all-out of the entire world. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and we will restore the name. Gjiri Amerikës. Gjeri Amerikës. Ndryshimi e emërtimit Nga gjeri i Meksikës në gjerin e Amerikës. Kjo është një lloj politike simbolike, sigurisht. Pse? Po, sepse nuk është se sjell ndonjë gjë materialisht, po themi, realizon ndonjë interes, është thjesht në kuptimin identitar. Pra në këtë sens, sjell diçka për amerikanët që të ndihen, nuk e di, më zotër të territoreve. Më të fuqishëm, të ndihen më të fuqishëm e t'i kthejë dinjiteti, ashtu siç në fakt e përmendi edhe gjatë fjalimit të tij. Which has foolishly been given to the country of Panama after the United States. The United States, I mean, think of this, spent more money than ever spent on a project before and lost 38,000 lives in the building of the Panama Canal. We have been treated very badly from this foolish gift that should have never been made, and Panama's promise to us has been broken. The purpose of our deal and the spirit of our treaty has been totally violated. American ships. Pra po flet pak për çështjen e kanalit të Panamas, një çështje e cila ka qenë delikate, shumë e komentuar edhe me Shtetet Bashkuara, ku ai thotë se ka prishur këtë premtim edhe këtë marrëveshje që ka bërë me Panaman, 38,000 jetë njerëzish kanë humbur në godinën atje. And we didn't give it to China, we gave it to Panama, and we're taking it back. Pra po flet për rimarrjen e kanalit të Panamas. Tani se si kjo do ndodhë, nuk e di. Se janë çështje rregullosh ligjore, drejta ndërkombëtare me radhë. Po sigurisht Trumpi nuk ka ndërmend të flasë për detaje në këtë moment. Sigurisht, as i bëhet fjalë. Ai tani ka gjithë vëmendjen, do shfrytëzojë gjithë vëmendjen, besoj mediatike, që s'është ta ketë vetëm sot, do ta ketë gjatë gjithë kohës, dhe ai di shumë mirë se si ta fitojë. We will lead it to new heights of victory and success. We will not be deterred. Together we will end the chronic disease epidemic and keep our children safe, healthy, and disease-free. The United States will once again consider itself a growing nation, one that increases our wealth, expands our territory, builds our cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons. And we will pursue Do të ngrejmë flamurin tonë në horizonte më shpresdhënëse. To plant the stars and stripes on the planet Mars. Dhe fillon në këtë lloj forme dhe misioni i tij drejt Marsit. Pra përmend edhe dhe Elon Musk që kamera fokuson në momentin e përshtatshëm. Fokuson në momentin e përshtatshëm për të parë edhe reagimin e tij. Is the lifeblood of a great nation. And right now our nation is more ambitious than any other. There's no nation like our nation. Nuk ka asnjë shtet si shteti i tij. Amerikanët janë
eksplorator, janë zbulues, janë sipërmarrës, janë inovator, aventurier, po. Our American ancestors turned a small group of colonies on the edge of a vast continent into a mighty republic of the most extraordinary citizens on earth. Amerikanët kthyen një tokë, nëse mund ta quajmë kështu, të pandërtuar në shtete të mirë qeverisura. They crossed deserts, scaled mountains, braved untold dangers, won the Wild West, ended slavery, rescued millions from tyranny, lifted billions from poverty, harnessed electricity, split the atom, launched mankind into the heavens, and put the universe of human knowledge into the palm of the human hand. If we work together, there is nothing we cannot do, and no dream we Nëse cannot punojmë së achieve. bashku, nuk ka punë që të mund të mos bëjmë dhe ëndër që mos e realizojmë. Ky është mesazhi krenaris, mendoj, tu është duke bërë një listë të gjithë arritjeve që kombi amerikan ka arritur të realizojë, sigurisht që do duhet ndjehen krenar amerikanët, thot Trumpi. S'ka asgjë që nuk mund të arrijnë. Nuk mund të realizohet, nuk mund të arrihet prej tyre. Kjo është. Frymëzues, e sheh frymëzues? Patjetër, unë mendoj që Trumpi vazhdon edhe në këtë fjalim të qëndroj sigurisht tek mesazhi i tij që i madhështisë Amerikës, e cila sipas Trumpit dikur ka qenë, dikur ka qenë, pastaj është venitur në një moment, edhe tani duhet është momenti për ta rikthyer edhe një herë në epokën e tij të artë. Po, kështu si ka qenë. Është ideja. From Houston to right here in Washington DC, our country was forged and built by the generations of patriots who gave everything they had for our rights and for our freedom. Shtetet Bashkuara janë krijuar nga gjeneratat e mëparshme për të patur ne sot lirinë edhe drejtësinë që kemi. Together they laid down the railroads, raised up the skyscrapers, built great highways, won 2 world wars, defeated fascism and communism. Kanë fituar 2 luftra, të parën dhe të dytën për të mundur komunizmin dhe fashizmin. After all we have been through together, we stand on the verge of the 4 greatest years in American history. With your help, we will restore America. Është momenti për të hyrë në 4 vjeçarin historik të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ne jemi një njeri, një familje dhe një bashkësi shtetesh. Unë jam me ju, do të luftoj për ju dhe unë do të fitoj për ju si asnjëherë më parë, thot Donald Trump. Pra këtë kishë një mesazh uniteti, pra jemi një popull, pra jemi gjitha shtetet janë së bashku në të njëjtin drejtim e kështu me radhë. Pra është mesazhi ka i një unitetit vizion që në një farë forme. Jo vetëm këtë, po duhet mesazhi i unitetit sepse ka pas shumë dasi në Amerikë, edhe një mesazh unitar i bën mirë, e shëron Amerikën, si thua. Sepse frika ishte që Donald Trump mund të vazhdonte me ndasit. Me përçarjet. Ndërkohë që ai tregohet i kujdesshëm për të dhënë mesazhin e unitetit. Pra jemi bashkë në këtë gjë. Përtej çdo ndasie, opinione që mund na ndajnë, por ama jemi bashkë në një mision, si thua, më të madh se sa ndasitë që kemi. Including by people of religion, faith and goodwill, we will be prosperous. We will be proud. We will be strong and we will win like never before. We will not be conquered. We will not be intimidated. We will not be broken. Nuk do të intimidohemi, nuk do të jemi të thyeshëm dhe nuk do të dështojmë së qenuri një shtet i lirë ku do të jetë që do të jetoj. And nothing will stand in our way because we are Americans. I lirë dhe do të lundroj në ëndra dhe epoka e artë sapo ka filluar. Faleminderit që të gjithëve, faleminderit
të ftuarve, faleminderit qytetarëve amerikanë dhe ashtu siç mbyllet God Bless America, Zoti e bekoft Amerikën. Okej. Mirëpret duar trokitjet nga të gjithë të ftuarit dhe ndjekësit e tij në Kapitol. Tashmë presidenti i 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. America the Beautiful, please welcome the Armed Forces Chorus and Carrie Underwood.